Miqë të dashur, mirë kthyer në transmetim të drejtë për drejtë dhe sigurisht do ndrojmë pak regjistër, siç thon dhe në gjuhën muzikore. Do flasim tani për ujësjellës, kanalizimet. Dëgjoj këto gratë dhe vajzat në Shqipëri që vetëm sot i konsiderojmë heroina, një nga arsyet pse i konsiderojmë heroina është mbi të gjitha larja e rreckave dhe rrobave tuaja firmato me dorë aty në legend. Kështu që jemi me zëvendës drejtoreshën e UKT-s, zonjën Eviz Gjebrea. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Na është bërë mbjemi që brea shumë i përhapur këtë konë. Nuk ka qënë kaqë. Qartë, që në keni shtuar. Urime, urime. Si jeni ju zë? Faleminderit. Mirë, faleminderit. Si shkojnë punën? Punët shumë mirë. Ashtu? Po. Me mëngjesin si keni marrëdhënie? Mëngjesi shumë mirë. E nisim ditën shumë herët, sepse patjetër që ujësjellësi kanalizimi Tiranë është një kompani që ofron shërbime publike dhe jemi detyruar që në mëngjes të nisim ditën pikërisht. Si filloni me mbledhje, me gjëra, çfarë bëhet? Si funksionon ujësia? Si këto ndërmarrjet, këto zyrat e shtetit? Kjo është një çështje menaxhimi të brendshëm, sigurisht. Është sekret, nuk thuhet. Jo, nuk është se është sekret, por patjetër që përcaktohet ajo, le të themi, prioritetet e ditës, edhe pastaj fillon me mbledhje, fillon me takime të ndryshme, takime me stafin. Në për ankesat ne kemi një zyrë të posaçme që i trajton ankesat. Që merret me ato. Ndërkohë, miqtë dashur, një pyetje, ju si jeni me ujin? Jeni keq me ujin edhe po ju apo juve këtë pyetje, me që jeni e ftuar kryesore, ndërkohë do flasim sigurisht për investimet që po bëhen në UKT, për masat për sezonin e verës, se filloi ngrohtë dhe filluan të aroma nëpër rrugët e Tiranës. Ja para punës një herë sot në ç'gjendje është Tirana në raport me ujësjellsin dhe me kanalizimet? Po, Tirana në fakt ka pasur një rrjet i cili është ndërtuar që në vitet 50-60 dhe sigurisht është i amortizuar, të jetë amortizuar. Dhe në këtë kuptim për më tepër që Tirana është zjeruar shumë, ka ndërtime të shumta, për shembull zona Yzberishtit është një zonë që është zhvilluar me ritme shumë të shpejta. Dhe në këtë kuptim, që në vitin 2016, ujësjellësi ka filluar që të ndryshoj atë, le të themi, skemën se si do të funksionoj rrjeti në mënyrë që të gjithë të marrin shërbimin e ujit. Në që kuptim, do të kanë ndryshuar skema? Për shembull, për para kanë qënë disa investimet të cilat janë kryer, dhe qëllimi ka qënë që kur kryet një investim i ri, rrjeti vjetër të dali nga funksioni, sepse rrjetet s'mund të jenë paralel për shkak se kanë qenë të amortizuar, për shkak se shumë rrjete kanë pasur dhe lidhje të palishme. Po, dhe ajo që neve ka qenë sport kombëtar ai. Po. Lidhje palishme të ujit dhe të dritat ishte yll. Pikërisht. Sidomos në linjat e transmetimit ku dhe presioni është më i lartë. Dhe në këtë kuptim ajo që u identifikuan, kush ishin, pra investimet ishin bërë, por ishin lënë, pra në të dyja linjat funksiononin dhe kjo e prishte regjimin e ujit. E kuptoj. Dhe në këtë kuptim kjo ishte një ndër fazat që u krye, pra hapi parë ka qënë që të identifikonim, pra në momentin që erdhëm në zyrat e UKT-s, një nga detyrat ishte kjo, që të reguloj edhe presioni i ujit përsa i përket tyre rjetëve. Ndërkohë, a ka një zonë specifike që ju e keni në fokus të punës tuaj, që është zona ndoshta më problematike e Tiranës? Në fakt, zona më problematike, si që sikur se dhe ju mund të jeni në dijeni, ka qënë është zona Yzberishtit, e cila veçanërisht para dy vjetësh. Po që plasin bumi pallateve. Bumi pallateve po, por kjo është një zonë që furnizohet me puse. Dhe puset, në qoftë se nuk ka prurje nga rreshtet e shiut, më thënë niveli i tyre bie. Veçanërisht kjo ishte më problematike në sezonin e verës. Dhe për shkak të ndryshimeve klimatike që kanë ndodhur në përgjithësi në gjithë botën, temperaturat u rritën dhe pati një rënje shumë të puseve, të nivelit të puseve. Atëherë ujësjellësi u detyrua që të rishikonte se si do të rregulloj dhe furnizimin për këtë zonë. Dhe sapo kemi filluar një projekt që në fakt do ta quaj është historike për qytetin e Tiranës, që dhe kjo zonë të marri ujë nga liçeni Bovillës. Nga Bovilla në Yzberisht, goxha rrugë. Nga Bovilla në Yzberisht, por është bërë studimi fizibilitetit, janë bërë të gjitha llogaritjet dhe matjet. Dhe si do funksionojë është Bovilla furnizon 2/3 e Tiranës, kryesisht qendrën, pra le të themi qendrën e Tiranës. Vjen e verdh, le ta quajmë kështu. Po, dhe tani me ajo që mendua ishte që dhe rrethinat, pra të dalim nga Tirana brenda dhe të furnizojmë rrethinat. E përballon sepse
Aktualisht ne prodhojmë në përmjet bovillës, prodhojmë 1800 litra për sekund, por kapacitet ne mund të shfrytëzojmë deri në dy fish të këti kapacitet të bovillës. Pra, deri tani nuk është shfrytëzuar e gjithë kapaciteti. Dhe po bëhet një linjë nga diga deri në impiantin e ujrave, impiantin e ujit pishëm, dhe përveç saj po zgjerohen bovilla, që do të thotë po ndërtohen vaskat brenda territorit të bovillës, sepse ka hapësirë dhe mundësi. Dhe në të njëjtën kohë po ndërtohen tre lote, të cilat po ndërtohen paralelisht në mënyrë që të kur të përfundojnë, të përfundojnë si paketë gjitha. Dhe kjo do zgjidhi, sidomos kur gjërat përfundojnë si paketë në adhën tonë, do thotë që fatura financiare duhet të jetë e mirë, serioze. Kemi një shifër se sa do na kushtoj neve e gjitha kjo? Tani, për këtë projekt ka marrë një kredi Ujësjellësi i Tiranës dhe në fakt është hera parë që Ujësjellësi arrin të marrë një kredi, sepse në përgjithësi donatorët kanë nevojë për një garanci sovrane. Sigurisht. Dhe në këtë kuptim u KTO-ja u bë besueshme përderisa arriti që Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim të jepte UA drejt për drejt. Kjo është një patjetër, kjo është 15 milion euro, është marrë një UA 15 milion euro dhe sigurisht që kjo është një detyrim që Ujësjellësi do ta shlyej, por Ujësjellësi i ka të gjitha mundësitë financiare që ta përballojë këtë kredia me apo pa rritjen e çmimit të ujit. Në çkuptim me apo pa? Do ketë një rritje. Jo, rritje çmimi i ujit u rrit. Ashtu si ne të gjithë dimë dhe tani nuk kam rritje të çmimit të ujit. Kur u rrit çmimi? Çmimi i ujit është rritur para dy vjetësh, kështu që nuk është të thashë. UKT-ja nuk ka më në kaluar dhe nuk kanë nuk ka në planet e saja që të rritet çmimi i ujit. Nuk do rritet çmimi i ujit për ju miq të dashur që po na ndiqni në këtë moment. Dhe nuk besoj që ju nuk do ta merrni vesh dhe nëse do kishte një tentativë për rritjen e çmimit, se jepni media dhe çdo gjë është transparente dhe publike. Një pyetje thon banorët e Astirit që janë nëse mos të kalojnë këto fraza çdo gjë transparente dhe publike, se e drejta për informim në Shqipëri shkelet me jo me këmbë të duar, po mos i futim. Kur është bërë rritja e çmimit të ujit, ka qenë shumë transparente, është bërë dhe konsultime publiku, kështu që gjithçka ka. Mbajmës kam organizuar edhe protestat, atëherë isha kundër asaj, po nisi kësaj histori tjetër. Keni të drejtën tuaj të protestoni. Po, pa dhunë gjithmonë. Zona e Astirit nga furnizohet, na pyet një nga banorët e Unazës së Re. Zona e Astirit furnizohet nga siç e thash nga puset, pra është edhe zona e Astirit me puset. Po, sepse janë ka edhe një pjesë të rrjetit. Puse individuale apo? Jo, ka edhe puse individuale. Por ka dhe puse të cilat siç janë lakna si bërxulli, të cilat i menaxhon UKT-ja. Por kjo zonë ka dhe puse individuale. Okej. Që kanë marrë një leje banorët sipas rregullave në fuqi dhe e menaxhojnë këtë. Ndërkohë para se të kalojmë te investimet e tjera në rrjet, sidomos masat e marra për sezonin e verës, më duhet ju apo një pyetje, ndoshta nga kurioziteti personal, ndoshta nga nevoja ime për të përfaqësuar interesin publik në këtë pozicion që ndodhem aktualisht, këto ndrimet e sahateve. Seriozisht, në herë kur të vjen ai tipi aty ke dera shtëpisë që do të ndrysh sahatin, siç të vjen të bësh pak si kanibali kështu. Për herë të tretë, nuk e di, paktën te pallatin ku un banoj, sikur në 6 vjet të fundit sikur duhet të era dytë ose tretë që diskutohet. Tani, patjetër jam në dieni që ka dhe ankesa që qytetarët adresojnë për sa i përket ndryrimit të sahateve, por duhet të saktësojmë diçka. Që sahatet kanë qenë jo funksional në shumicën e tyre. Po, dhe, për shembull, te familja ime kanë qenë funksional që nga 1992-shi për shembull. Mendoni ju që kanë qenë funksional, por mund të ketë qenë një sahat që nuk e ka matur në mënyrë të drejtë konsumin e ujit. E kuptoj. Në këtë kuptim ne kemi dhe një detyrim ligjor për të bërë kontrollin e erpasershëm, kolaudimin e quajmë të macit me një kompani që përzihet është e licencuar nga qeveria. Jo, absolutisht. Meteorologjisë. Nuk e kemi ne këtë tagër. E kuptoj. Por ne kemi disa afate të cilat duhet që një herë në 5 vjet neve t'i kolaudojmë dhe të shikojmë në qoftë se sahati funksionon si duhet, atëherë ai nuk ndërohet. Në qoftë se ai nuk e mat mirë konsumin, pra janë testime laboratorike që kryen, atëherë patjetër që është detyrim ligjor. Ndërkohë, ama pati një moment shumë të çuditshëm, u ndrua sahati dhe pas një viti e gjysmë u kërkua që të ndrojë prapë sahati dhe kam përshtypjen se është pak më erët se ky afati 5 vjeçar që ju po flisni, po flas për vitin 2016 paktën që nga 2014 në 2016. Çështja është, pyetja ime paktën, për kuriozitet qytetar. Mos ndoshta ai tipi që ishte pak më herë duhet të përfundojë një herë në burg që për ato sahatet që na ushiten gjithve më nga 36000 lekë, 40000 lekë sa bëndej sahat. Kush të përfundoi në burg? Ai që na i detyroi ta blinim sahatin e paqë ishte jo funksional ose firma që shitit paktën. Atëherë pra dikush duhet mbaj përgjegjësi në këtë atë vend tonë. Sigurisht. Atëherë ne kemi një procedurë që ka dy opsione.
Opsioni është që në qoftë se sanati duhet të ndërohet, pra ne bëjmë një njoftim normalisht dhe çdo njësi, po jo ta shpjegoj procesin që të kuptohet. Duhet pra brenda 5 ditëve, në qoftë se konsumatori është i interesuar ta blej vet, ai duhet paraqitet te njësitë zonale. Dhe normalisht i ka shkruar një njoftim që është i nënshkruar nga drejtori për katës. Në rast se ai nuk shfaqet brenda 5 ditësh, atëherë UKT është e detyruar të shkojë dhe ta ndërrojë sahatin dhe patjetër që kjo do pasqyrohet në një faturë. Pra, ne kemi pritur 5 ditëshin, në qoftë për aq kohë sa ai nuk paraqitet dhe nuk atëherë UKT është e detyruar. Sa kjo është pak se janë ndryshuar sahatet. Se janë ndryshuar sahatet, pra nga 2014-16, përveç se kalon afati, janë dhe një kategori që e thashë nuk funksionojnë, pra quhen disa masa stop, në kuptimin që nuk lëviz më sahati dhe e dëmton konsumatorin. Patjetër, e dëmton konsumatorin. E kuptoj, ndërkohë një tjetër pyetje, nuk po na lënë të kalojmë te tema për cilën nuk kemi ftuar se nuk para dalin këto UKT-s dhe ka një arsye se nuk shfaqen se i bombardojnë me pyetje. Ne jemi të hapur, sa herë na kërkoni në media, kemi qenë shumë të gatshëm, të japim sqarime. Kur e vepër, sa i pishëm është uji se Selita është pak e përzier me bovillën, kam përshtypjen se do të thotë, mos e bën. Tani, duhet të bëj një sqarim. Tema më e nxehtë. Duhet të bëj një sqarim. Uji që ne kemi tre burime kryesore. Domethënë kemi bovillën, kemi edhe dy selite dhe shënmërinë. Shënmërinë po. Kemi edhe pastaj stacionet e pompimit që janë në përputhjet. Kemi edhe ujin. Tani, uji i rrjetit është uji i pishëm. Në ç'kuptim? Ne vep kryejm analizat, kemi detyrim ligjor dhe nga Instituti i Shëndetit Publik që duhet të cilën neve jemi të detyruar në pikat, në 16 pika çdo ditë kryejm analizat sepse është detyrim dhe uji është i pishëm. Dhe uji i bovillës, madje uji i bovillës bëhen analizat dhe para se uji të hyjë në rrjet, pra para se të hyjë për trajtim dhe mbasi del nga trajtimi dhe nëse shikoni të dyja, në të dyja rastet kanë tregusit janë shumë afër, pra që tregon që janë parametra shumë të mirë. Kush kjo stigma që uji në çezmat tona është i papishëm? Apo është një stigma e krijuar nga kompanitë private që shpërndajnë ujin? Uji sjellsi mban përgjegjësi për ujin deri në hyrje të pallatit. Dhe deri në hyrje të pallatit është përgjegjës që uji është i pishëm. Më pas është përgjegjësia e konsumatorit nëpërmjet depoziteve që ata kanë, që duhen pastruar, pra kjo është komplet një përgjegjësi e konsumatorit. Dhe për aq kohë, sepse shpeshherë tani po ja kaloni administratorëve, që të mbajnë. Jo administratorë flasim, patjetër administratorë për pallatet e reja, por ideja duhet që të paktën një herë në vit depozitat të pastrohen. Pra në rast sepse ka shumë ankesa që pse uji kështu, por kemi edhe ne përgjegjësinë tonë, se edhe un jam konsumatore, njësoj si të gjithë të tjerët. Ne pini ujin e çezmës? Ujin e çezmës? Po ndonjëherë më është dashur ta pi. Çfarë do thotë ndonjëherë më është dashur ta pi? Kur nuk kam pasur mundsinë, kur nuk kam bler ujin në momentin, nuk e kam patur e kam pirë dhe nuk ka asnjë problem. Konsumoju të blerë, për hirë të së vërtetës, sepse uji ai depozita nuk ka qenë pastruar në momentin e dur, pra për aq kohë nuk e menaxhoj unë, është administratorët që e menaxhojnë, për aq kohë sa unë banoj në një pallat të ri, ku është dikush tjetër që kujdeset, atëherë sigurisht që... Në më thënë, drejtoresha zëvëndës, drejtoresha UKT-s nuk mund të kapi për veshje, si që të dhe kënga shok të mi të presin veshje, administratorin e palatit vetë që ti bëjë analizat edhe të pastrojë depozitën? Jo, patitër që ajo depozita u pastruaj edhe ta një gjithë shka është në regullë. Oke, okay, letë shpresojmë që të shpenzonin sa më pak për të bleru i të pishëm, ndërkohë përshëndetje, kur të iqen depozitat nga taracat, një tjetër e lajmë, do më thënë, në ka diçka që duhet vjet te pullat postare dhe te suvenirët nga Tirana dhe tjerë saçet një dhe depozitat, sidomos ato blutë dhe të thmeshme se ikën ato të kuqet e vjetra. Kur të hiqen ndonjëherë? Ideja është kjo që Tirana është një zonë shumë e madhe. Duhet ta pranojmë që hiqja e depozitave nuk mund të kryhet në të njëjtën kohë për të gjithë. Okay. Njësoj. Ajo do jetë me zona, sigurisht. Do jetë me zona pilot që do testohet. Ajo që dua të ndaj është dhe një Tirana po bën masterplanin për ujësjellsin e Tiranës, okay. UKT-ja, që po e bën me ujësjellsin e Budapestit dhe ky masterplan është shumë i nevojshëm sepse në farë mënyrë po ndryshon dhe skema hidrologjike. Dhe po fillohet, pra është menduar një zonë pilot ku do të bëhet gjithçka, një zonë që do digitalizohet, do vendosen ato smart meters që quhen, pra maci që e masin ujin dhe në hyrje të rrjetit dhe në dalje për të matur humbjet. Dhe kjo gjë do të jetë me zona, pra zona të ndryshme. Nuk mund të ndodhi në të njëjtën kohë për një herë, sepse po rregullohen, ne po rregullojmë rrjetin, pra kemi shumë zona ku kemi investuar. Aktualisht humbjet në rrjet. Aktualisht humbjet në rrjet i kemi 60%. Janë relativisht humbje të larta, por i kemi ulur nga 67% që kanë qenë, pra kur i kemi gjetur në 2016, kemi shkuar në 60%. 60% e ujit
Dhe sigurisht edhe qeveria ka marrë një në kuadër të reformës. Një ndër, ta kuptojmë. Jo, humbjet e ujit ndodhin për shumë arsye. Humbjet e ujit ndodhin edhe për shkak të lidhjeve ilegale, pra sepse këto është një ujë që nuk arkëtohet, pra humbjet e ujit do të thotë që un prodhoi 100 metra kub dhe un arkëtoi vetëm në këtë rast 40. Pra, Shark. 60 humbet. Që do thotë këta 40 duhet paguajnë për 100 i bie. Me matematikë thjesht, nëse jo, jo, gjithsesi paguan për aq sa konsumon. Nuk mundemi që ne t'i ngarkojmë këta kësaj 40-s të paguaj. Nuk ne jemi ujësiesi, nuk jemi dritë energjia. Dhe 60% kur mund ta çoni të paktën 50-50. Atëherë neve kemi marrë në fakt një le të themi angazhim që e ka marrë dhe qeveria në kuadër të reformës që do ulet uji për 2 vjet me 20% humbjet e ujit. Okay. Dhe pra kjo nuk mund të ndodhi për një herë sepse nuk duhet të harojmë që pjesa më e madhe e humbjeve ka ardhur dhe për shkak të rrjetit të amortizuar. Unë e theksova që rrjetet i kemi nga vitet 50-60. Dhe prandaj çdo gjë me prioritet. Fillon merresh me rrjetin e zëvendëson për të gjitha tubacionet, se të gjitha këto janë lekë, janë investime. Nuk është se mund t'i themi banorëve që rrinia 6 muaj pa ujë, sa të marrim punën dhe ta kemi të gjithën brenda ditës. Jo, ne duhet duam të sigurojmë dhe zakonisht ujësiesi punon nëse keni vënë në natën, atëherë kur edhe, domethënë që mos ti pengoj banorët që të kenë furnizimin me ujë. Ndërkohë, një nga premtimet e para elektorale që unë mbaj mend në zgjedhjet kur unë dëgjova për herë të parë televizor dhe isha i ndërqeshme 7-8 vjeç, ishte ujë dhe drita 24 orë vazhdon ende, ndërkohë që jam thinjur, jam bërë edhe pak si bëjmë si Pandi Majko, po zbardhemi tërë, vazhdon premtimi ujë dhe drita 24 orë sipas zëvendës drejtoreshës të UKT-s. Kur do kemi ujë 24 orë në Tiranë? Tani neve kemi bërë një business plan 5 vjeçar, edhe kur uritë çmimi ujit, neve përmëndëm këtë gjë, që qëllimi business planit ishte që ne të shikonim sa investime na duheshin, në mënyrë që neve të sigurojmë Tiranës 24 orë ujë. Dhe, pra, ky business plani përcaktoi në një farë mënyre se sa janë nevojat, edhe kur do t'i kemi 24 orë, dhe në këtë kuadër, neve këtë po bëjmë. Pra, ne duam që sa më shpejt Tirana të jetë në 24 orë ujë. Një afat? Pak a shumë? Neve i përcaktuam që biznes plani për aq kohë sa ishte 5 vjeçar, ky ishte edhe premtimi që u dha që Tirana do të ketë 24 orë ujë. Brenda 5 viteve të ardhshme. Brenda 5 viteve të ardhshme. Që do të thotë brenda 2024-s në 24 do kemi 24 orë ujë, ndoshta. Ndoshta do jemi në këtë studio duke pirë ujin e pishëm nga rubineti. Po, duhet ta zgjejmë përpara atë? Po. Jo, jo. Uji pishëm do të thotë, uji është i pishëm. Nëse doni mund t'ju sjell një ujë nga rrjeti jon edhe të shikoni se sa. Në kohë kam ato shtëpitë private që marrin ujin nga rrjeti dhe s'kan depozit, nuk rrezikojnë, thjesht kanë atë problemi që s'kan ujë në çdo orë. Thjesht, jo, ideja është uji pusit, duhet të pranojmë që nuk e ka atë cilësinë e ujit nga rrjeti, sepse është uji non toksor dhe uji i rrjetit patjetër është shumë i mirë, po dhe ky do trajtohet. Uji pusëve patjetër trajtohet. Dakor, ndërkohë zonja Gjebreja, kur do nisim të konsumojmë ujin e rrjetit, thotë dikush. Po ne sapo e sqaruam. Duhet të jetë vënuar me mesazhin se nuk duhet të jetë më i vëmendshëm ose të shikoj më pas emisionin kur ju të lançoni. Në YouTube e keni kafeinën, çdo ditë hidhet pas mbarëma. Do të ndërprisja pak të diskutimin e ujit për t'ju pyetur për sot e para duke ju uruar një herë për 8 marsin, do të dija nga ju gra dhe vajzë që shqiptare, mundësisht, që ju frymëzojnë, cilat janë zonja Gjebreja? Kjo është një pyetje në fakt që nuk e prisja. Nuk jam kaq katil, jo. Në fakt, unë do thoja më shumë modelin e gruas që më frymëzon, se sa të përmëndja një person specifik. Në më thënë, modeli i gruas që më frymëzon është ajo grua e cila është drejtuese, por është ka dhe rolin e një drejtuesi në kuptimin e ju shërben të tjerëve. Është ai person i cili i ndërton të tjerët, ai person që një mentore. Pra nuk shikon, jo një mentore, një drejtuese që i frymëzon, pra një drejtuese e cila nuk shikon vetëm interesin e vet, po shikon edhe personat të tjerë, kujdeset që ato personat të kenë sukses dhe t'i frymëzoj deri në atë pikë sa të komunikoj mesazhin që suksesi punës tuaj ndihmon në arritjen e objektivave të kompanisë. Ky është modeli që unë e preferoj. Një qasje biznesi kjo, zonja Gjebreja. Jo, kjo nuk është një qasje biznesi sepse qasjet e biznesit patjetër që po, aplikohen edhe në çdo lloj mjedisi, në çdo lloj dhe në fund të fundit këtë ja, përveç se shoqëri publike është ka dhe rolin e biznesit, është në një farë mënyrë ne prodhojmë ujin dhe shesim.
Urime, urime. Faleminderit. Edhe reklam bën, kështu që keni edhe departamentin e marketingut të zgjuar këtë. Do ja pastaj. Jemi të detyruar sepse për aq kohë sa qytetarët paguajnë taksat, paguajnë ujin, ata duan të dinë se çfarë ndodh me këto para që ata paguajnë dhe ne i përkthejmë të gjitha në investime. Ne i kemi qef si emision edhe pak anekdota, cila ka qenë ankesa ose kërkesa më e çuditshme që keni hasur në punën tuaj nga qytetarët të Tiranës, kanë përshtypjen ke ka qenë ndonjëherë që keni thënë me vete po ky holla s'është mirë fare. Nuk mbaj mend ndonjë ankesë të çuditshme, në përgjithësi ankesat kanë qenë kryesisht për faturën e ujit, kanë qenë që fatura mund të mos i ketë shkuar në banesë, pra nuk mbaj mend ndonjë ankesë shumë të çuditshme. Ka mundësi abuzimi te fatura me ujin? Në kuptim mundësi abuzimi. Të ketë jo abuzimin në kuptimin e keq, po a mundet që ekziston probabiliteti matematik që u këtohet bëjë gabime te fatura, te mbi faturimin? Që ka dhe gabime, nuk duhet ta përjashtojmë këtë gjë, dhe në rast se ka gabime që janë për shkak të UKT-s, ne vetë rregullojmë gabimin e njoftojmë qytetarin dhe domethënë ka dhe raste të tilla patjetër. Okej, kështu që ekziston mundësia miq të dashur që edhe ndonjëherë t'ju vi pa dashje pa gabim faturës se ka qenë mesatare. Por ajo verifikohet në momentin që konsumatori ka të drejtë brenda një muaji të paraqesë ankesën. Okay. Në momentin që paraqet ankesën ne dërgojmë një grup që e verifikon, masin, bën foto, pra kemi procedurat e qarta. E kuptoj. Dhe shikohet se kush është situata. Më vjen mirë për këtë që edhe një zonë që falënderoj shumë për kontribut. Falënderoj dhe juve. Ju uroj punë të mbarë dhe miq të dashur, ne do rikthehemi pastaj. Kemi ende gjëra për të diskutuar me ju. Gjithë mirat. Reklama.